Eta po shahorin digresionit të pruni zoti boc edhe në gold. Ishtë që ka bo zoti dimen boc mi disgati së një pranverës boc prili edhe frikopur të ronë Gjermani. E mire e kanë Gjermanë si thojnë April Magbaservil. Hehe, në vetik. Da po shahorin, jo kim su shprejet edhe Gjermanë me boc. Që e bëc mi disë nga goldit kim rrin tigër ta po shahorin. O rëpë si defaturët je bu. Rëpë si kur defaturët. Vishë që dhe në përkona gjizat ka jetë mongi halja pashtu. E sët mi disë nga goldit pruni zëti e vatën bitin berg nga gold. Te bajra masloni bëc i shola kone i pun. Mi ashky hund bësht t'il dhe shka. Shrejtja bëc paletat. E paleta e birë. Besa këtu në Gjermani i këthejnë 20 euro mdo këtë kushtën një boc. A me kënë kësu ish dollë doda aty në cung e kish bu kajt spira për me dhes e zjemin sa ba Gjermani e runë paletën boc. E ta posha rëpë që të koka për mdo këtë. E ta një shatë mirë e boc. Ua, Arasoni! O, tigër! Ku i e bukljaj? Ato fund! Ku i e bukljaj? O, shahojnë Bajamasloni! Eta një fshat mirë shash! A je konë marë Bajamasloni? Je marë bukljaj! Qumë marë qove, ale! Ku i e bukljaj tigër? A je konë Bajam! A mujte? Ka dole, boc! Menë zirë rëpt! A mujte qete këtë vena, joa? Qysh se gjitha bëc nga guldin? Unë jam këtu si në deshana, ti si në bjeshe dhe si në deshana. Por rëpë të ardhë rrungë kësi e kom lënë qëtë të gardin, ku e nga hine për malë bëc të amerë ke menja, si një ka njësësh për grykë deshani. Për grykë deshani. Ku e bëjrëpë, azloni pozhorit bëc. A je i pozhorit buklian? Po, bashkë i pozhorit. Rëpë të amon tigër bëc. E deshani bëc. Si shkon Bajram, a i një mirë, mesh maj, a i ki familjën e krejnë, a i një në këtë Gjermani bëc. A, ta një, shtabil mos më lekë se të kom antar bëc, që shtojmë në deshjanit, kom antar shos, ja. A një Bajram, a pun ka dhenë Bajram Asloni, për shkam ki thirë ti mu sët, mi a shky hund ba ushtjeles ka dhenë, ka kom i anjës ba ushtjel me bo, ma vlok. A, ti gërë ti sët mirë me ba ushtjel s'ki heq. Pse? Ja, këtu s'komune vire me bashkëtion. Ju mërbaloj. Ja, ti kime përnu krejt të shka tjetër. Ju mërbaloj. Po. Une këtu kam pun vesh me produkte vendore. Që, Bajrama, s'kom me përnu më bashkëtion, ha? Ja, ti s'kime përnu më bashkëtion, heq. Qysh do me thonë ti, mirë është vesh me prodhime vendore? Vesh me produkte vendore. Me bon furnizimin me prodhime vendore? Na kemi produktet vendore këtu në Gjermani që i furnizojmë krejt Gjermanin edhe një pjesë të Evropës. Jo, mërë! Po. Do me thonë, ti e furnizon krejtë Gjermaninë edhe krejtë Evropën me produkte madejnë Kosova, madejnë Shqiptarija. Po. O, ta po, shahoj. E qëllat produkte i ki buklen? I kemi produkte tushin e krush, e kemi pijet jupi, i kemi milën e kalamojt deshanit, misrit. Jo, mërë, Allah! Po, shta shkimi po. U, ta po. E kemi pijerën e pejs. O, ta posha! E kemi energji në Gopjusin. Gopjusin? E kemi venën e Ravecit, podrumit vjetër. O, ta posha! Oshtë venë shumë kualitative. E kemi ujtë e Drinit, Spirit of Drinit. Shishe, bashkë Drinit burimit. O, bashkë burimit, ujtë e Drinit. Do me thonë, Kristup, shka ki tjetër, pa jam se ma shishmove, shka pote tjetër? Që tu jenë produkte dhe më hëndë të saj përket të shis, gjitha lojt e të shis i kemi. Këtë të shri? Po, gjitha dojtë të të shris. O, shri, se kam shka njërë për guje, dhe sa t'i zhjuna, shtesh! I kemi edhe lëngjët tango. Do me dojnë edhe lëngjët. Lëngjët, po, i kemi edhe lëngjët. O, ta, po, shush, Bajam, ti, do me dojnë, thire njerëzit ty në telefon edhe ti shën i ponizan, ha? Po, ata më thirin mund telefon, po i prosin, unë e me një hertë ta. Po, zëmëtë, ku do që thirin? Në krejtë Gjermanina? E qëta une tash nuk po mujnë vetë këjtë mi botë, tash jene punën ti, e merë busin, i hi busit, e merë përësin, edhe drejt e... Të klienti! O, të klienti atje. U, ta, po, do me thonë ty,
Kudo që është njëri në Gjermani, e ka një zjafet, e ka një kënaqësis, e ka një lokal, e ka një restorant, e ka një synetin, është edhe synetin. Një pjesë firmës ose mbaj shtjell, duhet me porositë për shkak të prodhimeve vendore, ty veç thirrën edhe ti ja nga konjaqen. Po, ata vetëm me bojnë një telefonat, na jemi aty në adresë. Uta, po, shumë qafë, uta, po, shahorin, bablio, ki jam halal të kohët, Bajram Aslani, shoqë, që shfar i di e mirë, t'ka shku menja. Po, thonë që njerëzit tonë mili vetën si në Kosovë. Njerë majnë marë burë edhe, se njëve, është ka nabjen shqevë për shqatë tërshi, për shqatë jupi, atë kujtohet kër e pishim jupi, në është delshin suj të lëmull. O, për i këse lirë kër shkëshin zadrën këshjevë jënë me pleni jupi, ti në aki pru jupin këto, e në aki pru tërshijat këto, e pivat, e krejt, pijet e Kosovës, më bërgjët, shumër të po, në më thonë vishë në arkim, shkarkim tjene sot në krejt Gjermani. Po, ka kina me shku buklem. Sot nuk ke me shku lërë, fort? Ja, bre. Se dita e forë. Po, po, njërë majtë. Ne ka rejtë një Shtutgardi që du dojë lokale mi furnizu. E me të thirë. Një market. E me të thirë ma lërë ka ju shku në buklem. Po, dhe në Belgjik shkuem, Luxemburg, në Francë, në Austrië. Po, shkuem. Jo, sot mos e më qësë se kom pasushen me vjetë. Ja, sot, ja. E kom rëbë vishë të fentolin e Sloveni. Sa po këmë të se me një Sloveni, këtë po mos e bëth Babljok, pu, kam jani, atë jani si unë që ndaj katërshrijat, Babljok, ja. Ti njësi a katërshrijat, unë jani si kapijet, me. U, kërëj, Babljok, që ka, si u maqësjove, një, Babljok, e, si ush më ka shku me, dhe, baja, bje se në zuhet, bëlla kalëzaj se krejt shpije, firma shqiptore dhe krejt shqiptore, në Gjermani kom ju kalëzu, se si dë një prodhime vendore, veçtër në Bajramin, Babljok, ja u bjën të dira me minibus, halo, bëtën ta ka i milion dhe bëtë ta për tërshin botë. Bajan për janë nisi unë ka tërshinja shumë. Ti nisi a ka tërshinja? Po? Po. Shko mere i do konta i herë tërshis. Do konta mi morë. Po, po, po. Ata, po, shahoj. Po, shikoj kontat e tërshis, bo, shi tërshinja pash si biljuri. Po, po, shahoj, shit Kosovës, spjecat borë. Po, shikoj, shikoj, spjecat me njyra, me shangare, pa. Po, shiri tërshinjat. E Bajram Aslanit, bërës, o Bajram halal ku, e mëjnë unë, shëqyët, pështoj zotit është s'ki nevoj me mqivu prej Kosovë, e tërshëja hishë votë. E të një fshatë mirë, a mi nga ku Bajram, a? Po, që e qajnë? A të një fshatë mirë, Bajram, shka me mora, më nëjë? Tash, shko mere edhe një, dy teglat ku që tërshëqë atje. Edhe tërshëqë ku që kia? Po, që e kia? O, ta, edhe dhe karrote sa më, ose? Shre tërshia kushe e Kosovës, shri kospet si bot skrit mish, mish, mish. E këta posha, dy tha e Bajram, a? Dy. U bon Bajram. O shri ka shangare pa tërshin, shri e madin Kosovë, e ljuja Bajram Aslani, ljuja vaq, te paske prun krejt Kosovën mi t'is Gjermanis. E këta posha, orin. Eta një fshatë mire në Bajram. Bajram një mund i të... Oh, mosh e bërë, shë me mërë. Ta shë kja ru milin e Deshanit. Milin e Kalamojt, mërë? Ju, mërë valot, prej Deshanit e ki brunë. Po qëra atje ku e ki? Iu, shërë milin e Kalamojt. O, shërë ma milin... O, nëja erën Deshan nëja. O, nëja erën e Kalamojshit e Ores. O, shiko, mil i propasionit koka, Bajram, mil i propasionit. Propasionit. I, o, mil i jem i desionit, o, ljum orat e desionit që t'kan bo ty. O, mil kalamojt me si puk kalamojshit, me si t'espishte, edhe t'espishte, me puk kalamojshit, me si t'kryllion, o, kukunion, o, kryllion, o, t'u gëzo, zamra, o, Bajram. Bajram, s'ka dalë të arunë që të mili mirë. A ta posha, mos më ngu se mili Deshanit është ki vëcë. Ora të Deshanit, shka me mor tjetër po t'jenë? Ta është merë edhe një, merë edhe do birra. Piva t'pes, ha? Kanë fërësita. Shriko piva pjes, vëcë. Shriko birën e pjes, doj. E pinë mi disë Gjermanie. Shka mja u ble Gjerman me piva t'vëcë. Ma mirë tonët. Bajram, s'ka me nërku mo. Që edhe që ta uj drinit. Uj drinit, e ta po, shahorin, uj drinit.
e ka pru drejnin midis Gjermanis. Eli u e bërë mastoni. O, ja, te pas kemi mush. Ngarkoj ju pa të bosh. Shure gazuze, gazuze. He, ta po, shahore. Që e bos? Që jupi? Jupi, o, ta njësh. Ta është për Ramazan, në jupi ka. A, ta po, shahore, normal bos. Normal që edhe këtu e i njojna. Edhe këtu kena iftar, edhe këtu kena i syfyr. Je, o, nëja bre. O, nëja bre, era Kosovës bre. O, o, përshet irë në mërmolli bre. O, nëja Kosovë, ka dal Bajram, ka dal muspo në i shërë dishka. E ta po shahojnë Bajram, edhe gopluzin e po... Gopluzin po, e kem energjin, gopluzin... Prëllim shqiptarë, po... O, kjo, pej pej e vjenë... I pinjë, po, o, ta po... Valla e kena narku, Bajram... E, Bajram, Masloni... Ti puta... Puti njëshe pa ushtjelat bot... Me pije, me zërë... Hajde, Bajram, a hece, ma kina mo... Ta shna po doj me hece... Hajde, buksja... S'kemi koshum, ha? Hajde, buksja... Një për... He, hyp graj, buksja, që unë s'kam patent, borë... E ta po shahorin, luje Bajram Masloni boc, he posta shqiptare Gjermanis. E ta po shahorin, hajte pa vjo. Bajram Masloni shikja lagirin, ma sholla i koko, po aprit në shqiptar se erë. Bajram, shka kom shtu me shka ku? Venë podrumit vjetët Traovec kime. Venën e podrumit vjetë, ha? Shtu. E ljuja Shtutgart, e boc. E ljuja ta po shahorin. Shire boc, venën e podrumit vjetër, mitis Shtutgardit. Albanër, që shi e boc? A je mirë? Që shi e shoq, a je ljuë? Që shpo kalon? E kini përësit venën? O, falim deri shumë tikër. Ta po, shahoj, qëre, jep ju Gjermanve sa ma shumë me pi. Gjatë, jini shumë të shmet tikër. A, ta po, shahoj, na pil, veç një thirë, veç e thirë, Bajram Masloninë e dinë cërë du. U po, tikër. Albanër, respekt, ha? Ta po, shahoj, qëre, si shtu po të hecim për para shqiptartë kër i përësit. Të shqiptori sanët e ju shetë Gjermoj me prodhime. Bajram, hec! Hec, vazhdojnë e për një mbjerë këshoj!
shriko hoq, mitis një mbirgit, me baja vaznonit. O, ma sholaj ku që për restoranti, shrike ma sholaj ku që për restoranti shqiptari boc. O, ku janë ma këta se kanë mita pause? O, Shqipe! O, Shqipe! Oj! Ku je mërë? Ajde mërë! A je Leon? Ka pa të mirë, a je mirë? Ka ke punë? Mirë. Se, po, venë, si ke punë si? Ajde mashallah, ajde mashallah. Aha, ta punë, që edhe që të rëshinja kini prej shpijës të rrë? Falimderit. I kohë i ti buklen? I Shkodrës jam. Jo, vëllë, prej Shkodrës jam. O të mërë shëtë ligat për Shkodrës. Sa ke po mërë, si ke kemë mirë? Si ke mirë, si të ugrës? Mashallah, një ty, i ty u është. Ajt pa mirë. Si dukesh mirë? Mirë, respekt. Mashallah, pa restorantit mirë. Respekt, Shqipe. Mos harroni me porosit në petë. Ja, pa jam aslani, shemë. Pa jam aslani, kena me porosit. Albanër, Shqipnia, Kosovë, si e pash. Mirë pofshin. Mashat liga për Shkodrën. Hetë, mashat kesin në ti. Shrej ka potë për Shkodrën. Mashallah i kofti arani jam. Up ta posha hoj. Haj, po Bajram puni mro po njune. Bajram buklen. Puni mro po njune se sa hira se rëp me jem mundu far që tu ka rri. A bën me një mro po njune shtu. Haj, hajt puni mro po pur se jem ljo. Hajt buklen. Që puni mro po shtu. Up ta posha hoj. Vesh mos i ka pa shpek se mundon buklen. Hajt buklen. Ata posha. E vaj vaj jam mendon si po pështon ti pa ti hongër do të rshenja unë. Kurri. Kona? O, Bajram, am rrima. O, rapot mirë a kukën, Bajram. Një trejkat e ti, dhe unë, buklen. O, dhe? Një, buklen, ba, mirë a kukën, ha? Hajde, pra të pashin bo mirë mërë? Am rrima pet në dhalda. Më qës më rrim? Kukën, Gjermanin, bot. Një këna rapot, dhe ne. Rjetë të rapot, shahojnë. Tiger, tri tjegla të shi kjo ngra? O, buklen! O, shka ish kjo të shi, ani që kjo me ljakin! O, ma ka kënjo shpirtin, o Bajram Aslani, ma ka kënjo shpirtin! O, mu do kësë një me disdisioni të hungër të shi, anon jam kënjo shpirtin, ma ko! Njëtë borë dhe njëtë kushe, të livore të bërë! Po, mirë, pej sotit jetë unë e ti! Ja, bre? Po. Prej zotit në punë të tja? Po, të unë je pej zotit. Jo, bre, ma lo. Ti pa shpo zotit halal, tri tjegla të shisi kjo, me. Jo, Bajram Aslani. Prej zotit ti je me muqë të qe. Prej zotit punëtori i ti. Po, ti pa kënë Gjermunia, bro. Ah, mërë, zatë shishërë si më pove, hera por, Bajram Aslani, se tri vjes je morë me visë Slovenisë, hera por si më prandaj dikush më punë se gjithë të mëshit prej pune pur një unë i zhumja në i tjetëri këtajna. Hera por si më prandove në punë të rritna. Ti jetë unë e pej sotit. Prej sotit të ti me shpërnda speca të shrije pije në për Gjermani. Po, të shrije për kaj Gjermani. Bajram, shërë bur, ti je i dëshonit e të komtemin. Je i dogashinit e ti je i krejtë Kosovës. Buklian, nuk më i rap me prandon punën. E refuzoj vend punimin. Se që bo? Buklen, ju si është rënd, ju si s'ko ka mirë. Po, a di kush është problemi? Une bollim qështu si zhygëm i shojit. Vesh, pjesën e zotit po ta jatë. Bajram Aslani si me bo me puni une një muj, që të të ti, bona si kur bure e ljak në të rëshë i bona. Se mytë në të i homër se të mira ishin, kështu që falim në nështë. Aloj, për shata pa blok, se une mytë në të i homër,
Ma shumë i ha unë se sa klienti. Po, ti Bajram Aslani, abon mu me ma, i jep numërin e telefonit tonë. Edhe unë edhe krejt shqiptarët në për Gjermani, kur dojna me porosit pije vendore edhe për me porosit tërshia dhe produke shqiptarë, me të thirë ty në telefon, unë e prej pa ushtjeles të thirë, apo unë nuk me me të prafë. Thuma numërin, plus 4-9, plus 4-9, 1-6-2, plus 4-9, 1-6-2, 9-9, 9-9, 2-4, 2-4, 9-9, 9-9, 9, 9, që kjo është numërin? Bajram tërshënja. Bajram Tërshëja. Bajram Aslani, po Tërshëj se më shkon mendja. Bajram Tërshëja. Tërshëja. O kroj i shoqin jem, Shqire Pavlok jem, Doren edhe i herë. Zoti thosh, bre qef, falimdar që jem knosh. E shala tjes punë e marë në krejtë Gjermanin. E unë e krejtë gjithë ka ku me thonë Albani. E si përësit një të Bajrami. Të rritë me rafajme. Që ta tërshëj për marë me vjeti. A bërë në burë, se e hoa rrugë. E qela ta ta sta. Po. Edhe, që të jupi, po. A dhe shka dishka tjetë? Ja, kusho, ja. S'kom vend mo edhe me dashtë. Të rritë me rafajme, Bajram. Albani, respekt, mjërë pofshë. Kallosh mirë. Ditën e mirë, Bajram. Falimdar shumë i porë, si pranove Gjermanin. Kallosh mirë, Pavlo. Hajde, trujtë zotë, Albani. Hajde. Ata posha, oj, Bajram Aslani, ata një fshat miren, ata posha, oj, ma shola, i koshi qfar lagiri, që i qfar lagiri, ani që tërshia, edhe bura të rom në prill, garantin ka shkunde në pljokat, ani edhe këta në Gjermani kanë shumë pljoka, dhe i sa shkunde në krejt pljokat e Gjermanis në erdë gusht i eroni jam, ata tërshia, Bajram, ditën e mirë, Bajram, a kallosh mirë,